Do të kem tani një tjetër komunikim me kolegun Enrik Mehmetin në Vlorë për detajet e tjera nga ngjarja e plagosjes së një shtetasi atje. Enrik, më mbrëma sërish. Mi mbrëma, jemi pikërisht atje në pallatit ku ka ndodhur edhe një ngjarje e rëndë pikërisht këtu kur bën një atentat ndaj 36 vjeçarit me inicialet DH, DHNA në fakt ku pikërisht ka qenë 36 vjeçari i cili ka qenë duke ecur pranë kësaj rruge brenda në lagje, kur një automjet deri tani dyshohet që bëhet fjalë për një automjet tip Range Rover ka goditur disa herë në drejtim të 36 vjeçarit dhe pikërisht ai është plagosur në afërsi të rrugës ku gjenden edhe forcat e policisë, ka ecur pasaj në këmbë për disa metra pranë një dyqani, aty gjenden edhe gëzhojat, janë total janë gjetur rreth 4 gëzhoja deri në momentin që po flasim, siç shikoni edhe nga pamjet live është edhe eksperti i cili është duke bërë mbledhjen e të gjitha provave, faktën duke qenë që edhe ngjarja tashmë është bërë publike, ka qenë në 36 vjeçari Diego Hajna, i cili po merr në këtë moment ndihmën mjekësore në Spitalin e Vlorës, ka pasur plag vetëm në dorë dhe është jashtë rrezikut për jetën. Mbet fjalë pikërisht pra për një atentat dhe por që ka ngelur i plagosur 36 vjeçari, sam edhe një herë Diego Hajna. Tu është edhe vendi i ngjarjes, siç e shikoni edhe nga pamjet, forcat e policisë tashmë kanë mbritur në vend ngjarje, kanë bërë edhe rrethimin e të gjithë pjesës të vendit ku ka ndodhur ngjarja, sepse si thashë pak më parë goditja ka nisur në këtë pikë ku është edhe shiriti i parë dhe më pas 36 vjeçari në tentativë për të larguar dhe për të shpëtuar ka ecur drejt atij dyqani ushqimor që është rreth 10 deri në 15 metra larg vendit ku ka nisur edhe goditja ndaj tij. Ndërkohë që ka nisur kontrolli për të gjitha në të gjitha pikatyrshet dhe dalse të qytetit të Vlorës me qëllim për të gjetur autorën ose autorët. Enrik, a dihet gjë për shkaqet e këtij atentati dhe aty ku ka ndodhur zona është një zonë monitoruar nga kamerat e sigurisë që pastaj mund të hedhin dritë për ngjarjen? Është një zonë e cila ka kamera sigurie në pika të ndryshme, janë disa biznese të cilat janë të vendosura në këtë zonë, është një zonë brenda lagjes, është në fakt relativisht një zonë e qetë, apo afrohemi edhe pak pranë vendit ku ka ndodhur edhe ngjarja, ndërkohë policia bën edhe mbledhjen e të gjitha të dhënat, siç e shikoni, jemi pikërisht këtu vendi ku ka ndodhur ngjarja, siç shikoni rruga tashmë është e bllokuar dhe nuk bëhet asnjë lloj lëvizje e automjeteve në këtë rrugë, ndërsa 36 vjeçari ka qenë duke ecur në këmbë në momentin që ka ndodhur ngjarja dhe e ka përshkuar më pas të gjithë pjesë rruge në këmbë deri në pikën ku, siç thash edhe pak më parë, është një dyqan ushqimor aty ku dhe ai ka arritur që të shpëtojë. Ky është edhe pika ku ka nisur edhe pjesa e parë e goditjes me armë ndaj tij, për të vazhduar më pas për disa metra atje ku gjenden edhe, mund të them, ka pasur edhe goditjen më të theksuar, pasi atje janë gjetur të paktën, tre gëzhoja janë gjetur vetëm në atë vend, po ja tregojmë edhe njëherë, do të them, është pikërisht në afërsi të atij marketi që jeni duke ndjekur në pamjet live në këtë vend, pra në lagjen Pavarësia. Enrik, të falenderoj për informacionet në të fundit edhe pamjet që sollë sërish nga vendngjarja. Faleminderit dhe juve. Isha me kolegun Enrik Mehmeti me lajmin e fundit, linja i shkon sërish programacionit.